Ardhja në Shqipëri për herë të pare ekzemplarit unikal të Meshare të Gjombuzukut nga Biblioteka Apostullore Vatikane mund të quhet me bindje një ngjarje historike. Libri i parë shqiptar që daton që në vitin 1555 është ekspozuar në Bibliotekën Kombëtare në 100 vjetorin e pavarësisë. I ruajtur në Vatikan, për disa ditë Meshari do të ekspozohet për publikun deri në fund të muajit nëntor për krahndjekësve të tij, Budi, Bardhi, Bogdani, arbrit e kuvendit të vitit 1706. Pavarësisht se ndodhet në gjendje të dëmtuar për shkak të viteve, është i ruajtur brenda parametrave të antikuarit. Gjon Buzuku është autori i parë i njohur deri më sot i letërsisë shqiptare, shqiptuesi një libri kishtar, që është quajtur Meshari, i vitit 1555. Vepra letrare më e vjetër shqipe e botuar që është ruajtur deri sot. Meshari i plot përbëhet nga 110 fletë, por deri më sot kanë shpëtuar vetëm 94.